Shukri Vuja kur ka thonë po, ka dol po. Kur ka thonë jo, ka dol jo. Ndërsa Imre Ahmeti llogaritet ka me smeja dhe Imre Ahmeti, që qytetarët e dinë mirë, ka qenë të qeverisjet, sepse identifikohet sot Shukri Vuja kur ka thonë po, ka dol po. Kur ka thonë jo, ka dol jo. Ndërsa Imre Ahmeti llogaritet ka ndryshe, se ka dhënë shumë premtime njerëzve dhe nuk i ka realizu. Këtu dallojmë shumë në opinion, pastaj te qeverisja dallojmë shumë sepse unë e kam marrë komunën në 2007 me 1.200.000 mjete financiare për investime kapitale, ndërsa në qeverisjen 2 vjeçare kemi arritur 29 milion investime, nga 1.200.000 në 29 milion, ndërsa 6 vjeçarin e investime kemi pas mbi 60 milion investime, që ka qenë investim i jashtëzakonshëm për Lipjana dhe ndryshim tepër i madh. Dhe lipjanasit do thotë këto nuk i harrojnë, qytetari nuk i harron. Duhet të transmetohet të trit të njerëzit që nuk kanë një periudhë që nuk e kanë shiju atë pushtet. Ndërsa tani kemi të bëjmë kryesisht me investimet cilat janë bukur shumë të dështuar. Në qoftë se propagandohet ndarja e dytë e qytetit, e sheshit, me atë nënkalimin e famshëm që po propagandohet, po që se ekspertët e shohin se është tepër i rëndë, bizneset me ato rrethoja është dëmtuar shumë, është një dallim mes sheshit mbi gjys metre naltësia me këtë nënkalime, dhe të ka shumë. Pastaj shpenzimet janë tepër të mëdha mirëmbajtjes të këtyre projekteve, ndërsa nuk është fokusuar për ta bashkuar qytetin me nënkalimet cilat që ka ndodhur në Ferizaj në qeverisjen e Partisë Demokratike, të bashkohet qyteti sepse është tepër atraktiv qyteti i Lipjanit dhe të rregullohet lumi Sitnisa, që ka qenë edhe është një nga atraksionet më të mëdha që mund të ketë qyteti i Lipjanit, edhe për vizitor, po edhe për vetë qytetin e Lipjanit. Ka shumë fusha me të cilat ne do të dalme me programin, qofshin ato bujqësore, shëndetësore, shkollë arsimore, apo qytetarët e kujtojnë Shukri Vujën, sidomos studentët që kanë kryer studimet, se një memorandum i mirëkuptimi me Universitetin e Biznesit dhe Teknologjisë, UBT-n, ka qenë 50% për 10 vite, studentat e Lipjanit i kanë pas ma lirë 50%, dhe ka qenë një përfitim shumë i madh. Për herë të parë qyteti i Lipjanit është po qytet universitar me Universitetin e Biznesit dhe Teknologjisë, dhe ka shumë fushë